Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu zhvilloi disa takim banor të zonës së Levanit në Fier, Mediu gjatë takimit të tij theksoi se në zgjedhjet 25 prillit, me shumë se partitë politike, qytetarët e shikojnë interesat e tyre, pandemi më të rënë se regjimi korruptuar dhe inkriminuar i Ramës, Shqipëria as ka parë dhe as nuk do shon ndonjëherë, theksoi Mediu. Ne jemi të gjithë shqiptar, pa dallim. Dhe gjëja më e mirë që mund të bëjmë është të duam dhe të respektojmë njëri tjetrin. Ne jemi të gjithë prindër, kemi fëmijë, po po ashtu, shikojmë në sy njëri tjetrin. Dhe bëjmë një analizë, a është kjo Shqipëria që duam ne? Prandaj mendoj që në zgjedhjet 25 prillit, më shumë se partitë politike shikon interesat tuaja. Vetëm ne, së bashku, me një qëllim dhe i vendim që në datën 25 prill, ditën me rëndësi kombëtare, t'i japim fund një qeverisje të korruptuar e cila ka zënë rrugën tonë për të ardhmen e fëmijëve tanë, dhe ne nuk mund lëmë as jetën, as lirinë tonë, as të ardhmen tonë, peng të një regjimit korruptuar të drejtuar nga Edi Rama. Të një njeriu që për 8 vjetë, vetëm u tallë me shqiptarët, për njeriu që për 8 vjetë mashtroj shqiptarët, për njeriu që për 8 vjetë inkriminoj Shqiprinë dhe e ktheu në qendër trafiku të drogës. Dhe po ky njeri, mbas 8 vjetësh, kërkon një mandat tretë, se ma ka ndërprer mandatin tërmeti, thot. Pastaj ma ka ndërprer pandemia. Pandemi më të rëndë, se regjimi korruptuar dhe inkriminuar e Tiranës, Shqipëria as ka parë dhe as nuk do të shofë në njerë. Pra ndaj, është shumë e rëndësishme që 25 prill ne t'japim fund kësaj pandemie të krimit, shkatrimit ekonomik. Ndër të tjera, Mediu kërkoi mbështetjen e qytetarëve për aleancën për ndryshim.